Drejtori i zyrës e qeverisë së Serbisë për Kosovën, Peter Petković, ka reaguar ndaj deklaratës së kryeministrit Albin Kurti, i cili tha se sa më e dobët që është Serbia qarshi Kosovës, aq më shumë po e gërsohet. Petković në një reagim për media ka deklaruar se Albin Kurti është i fort vetëm në prishjen e marveshjeve, retorikën antiserbe, shkeljen e të drejtave njerëzore dhe politike të serbve, popullzimin dhe demagogjin. Kur Albin Kurti mundohet të tregoj muskujt ndaj serbe të Kosovës dhe Beogradit zyrtar, duhet të mendohet dyherë, sepse nuk do t'i sjell asgjë të mirë, as nuk do t'i zgjidh problemet e ti me kufizimet e energjisë elektrike, grevat e arsimtarve, qytetarët e pakënaqur të cilët çdo ditë shprehin rebelim social në të gjithë Prishtinën, thuhet në deklaratën e Petković, i cili gjithashtu pyeti se për çfarë demokracie flet Kurti, kur dhunuesi një vajzë të mitur nga Kosova, merë të njëtin dënim me burg si riu serb që donte të festonte Vidovdanin. Nuk ka dyshim se Kurti e sheh me zili se si Beogradi është qendra e nismës së Ballkanit të Hapur, se mira serb në veri të Kosovës e pritën me krenari kryeministrin e tyre Brnabić, dhe se gjatë vizitës së Erdogan në Beograd u premtua blerja dronëve Bayraktar, thuhet gjithashtu në reagimin e Petković, reagimi i cili vjen pas deklaratës së kryeministrit kosovar. Rregulli që nxënësit shqiptar të Preshevës i detyron ata të këndojnë himnin serb në shkolla ka të bëjë me dobësimin e Serbisë qarshi Kosovës dhe egërsinë që lind prej kësaj. Është një lloj agresiviteti i shtuar i Serbisë, duhet kuptuar brenda dobësimit të saj në përgjithësi, tha kryeministri Kosovës Albin Kurti.